Prindër që kanë fëmijët në shkollën Emin Duraku kërkojnë që mësimi të zhvillohet i plot me 45 minuta dhe jo më me 4 turne nga 25 minuta. Për këtë arsye, ditën e sotme ata janë mbledhur për të firmosur një peticion që do t'i dërgohet Ministrisë së Arsimit dhe asaj të Shëndetësisë. Në shkollën Emin Duraku mësimi bëhet me 4 turne për shkak se një pjesë e godinës është dëmtuar nga tërmeti i vitit 2019 dhe për shkak të pandemisë numri i nxënësve në klasat duhet të jetë i përgjysmuar. Për rreth dhjetë prej 2 vitesh fëmijët nuk po munden të zhvillojnë mësimin normalisht. Unë jam prindër një fëmije në klasë 4 këtu, i cili duhet të shkojë në shkollë në orën 4:30 dhe të kthehet në orën 6:30 mbasdite. Megjithëse na u tha që dëmi është minimal, ai ambient nuk riparohet dhe nuk është vënë një gozhdë akoma. Dhe ne akoma nuk e dimë kur do riparohet dhe sa do zgjasë riparimi. Prindrit shprehin shqetësimin se me orët 25 minuta fëmijët nuk po marrin njohuritë e nevojshme. Që ai fëmijë ta bëjë mësimin si duhet dhe të nxjerrë nga shkolla si duhet, duhet të bëjë një proces të rregullt mësimor. Kaq. Dhe ky proces fillon me orare të rregullta, me mësime të rregullta dhe jo të kemi penalizuar si për oraret e vona që ora 3 kur fillon i birë është orgjumi, ashtu edhe për orarin e plot, me 20 minuta nuk mund të bëj gjithçka që duhet të bëj. Prindrit paralajmëruan se hapi i radhës do të jetë bojkoti mësimit nëse nuk do të ketë një reagim nga Ministria e Arsimit dhe Ministria e Shëndetësisë. Ne kemi menduar që fillimisht do të bojkotojmë mësimin për një periudhë prej 2 ditësh dhe më pas do ta përshkallëzojmë me protesta së bashku me fëmijët tanë përpara ministrisë. Urojmë që të mos shkojë deri aty sepse nuk ka arsye pse mësimi të zhvillohet me turne, ndërkohë që anë kënd qytetit aktivitetet fillojnë vazhdojnë normale. Pa distanca, të te mbushura me persona, nuk ka arsye pse mësimi të zhvillohet në kushte të tilla. Ministria e Arsimit ka bërë me dije se 78% e shkollave zhvillojnë mësim normal me 45 minuta, ndërsa 22% me turne. Sipas ministres Kushi, kjo situatë nuk është përfundimtare, por do të rishikohet.